Me disa ndryshime të vogla, holli i kolegjit Univerzum po merr pamje tjetër. Të mërkurën këtu mbajt konferenca për prezantimin e kampanjes Ti je unik. Kjo kampanje realizuar në bashkëpunim me Universitetin Shtetëror të Arizonës do t'u jap mundësi studentëve për më shumë përfitime. Përfshirë studime semestrale me bursë të plot në Bashkimin Evropian dhe mundësi për diplomë nga Universiteti i Arizonës. Një nga drejtuesit e kolegjit Univerzum, Uran Raci, tregoi arsyen e lansimit të kësaj kampanje. E kemi zgjedhë këtë kampanjë ose këtë moto për shkak se shumë shpesh ndodhë që universitetet të shëndrojnë studentet në diçka standarde, në vend se ta çmojnë veçantinë të në. Profesori Valon Murati u bëri ftesë studentëve të ri që të përfitojnë nga kjo kampanjë dhe të regjistrohen në kolegjin Univerzum. Ju po e përfundoni nga dalë një kapitull emocionus, interesant, të jetës ujë, po e përfundoni shkollën e mesme. Dhe po futeni në një rrugtim po ashtu, ta them sa të panjohur, aq sfidues për të ardhmen e juaj. Ndërsa për studentët, Kolegji Univerzum shihet si vendi adekuat për studime akademike. Të gjithë maturonët, atë kush do që ka nevo, që dënë me ordhë me studiu dhe gjithi, se kanë me postë një përparësi shumë mirë edhe kanë me morë një provojnë shumë mirë në Univerzum. Dizajn grafik, infirmeri, gjutu huaja, juridik e shkenca politike janë vetëm disa nga drejtimet që i ofron Kolegji Univerzum.